Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mirëmbrëma, shikues të nderuar, mirë se erdhët në televizionin Arbëria në emisionin Bord. Sonte kemi të ftuar Xhevdet Thaçin, ish luftëtar i ushtrisë ligjore të Kosovës, një nga njerëzit të cilët ka kontribuar jashtëzakonisht shumë në luftën e ushtrisë ligjore të Kosovës. Si çdo bashkëluftëtar i shkrerëve të ushtrisë ligjore të Kosovës dhe çdo qytetar i Kosovës që ka breng se çfarë po bëhet me fatën e krerëve të ushtrisë ligjore të Kosovës, edhe Xhevdeti e ka këtë preokupim dhe sonte do të ndajmë opinionet e tij lidhur me si erdhi deri në këtë ditë paraburgimi 5 vjeçar dhe çfarë epilogi do të kenë krerët e ushtrisë ligjore të Kosovës. Përshëndetje zoti Thaçi, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e televizionit Arbëria. Përshëndetje edhe juve televiziorit juve. Po bëhen gati 5 vite që krerët e ushtrisë ligjore të Kosovës, bashkëluftëtarët e juaj po mbohen në paraburgim. Një paraburgim i cili nga shumë kush po cilësohet si i padrejt dhe i njanshëm. So keni mundur ti përcjellni këtu ngjarje deri në tani ku edhe kanë përfunduar se dhe në dëshmitarët e prokurisë dhe pritet të merr epilog, por me hapa shumë të ngadalshëm dhe me shumë opinione, me shumë shqetësime, me shumë vërejtje lidhur me mbajtjen në paraburgim të krerëve të ushtrisë ligjore të Kosovës për 5 vite. Po, si që thatë edhe ju, më të vërtet kalun kohë gatë, shkun 5 vjetë, për ne është e gatë, po gjykatat, prokuroria dhe mbrojtja i kanë ato kohët e veta. A është e pa drejt, është vërtet shumë e pa drejt, sepse vetë krijimi i gjykatës speciale, pas përfundimit të tribunalit Haut, në cilë Kosova ishte në dispozicion, në atë kohë edhe ish kryeministri Ramush Haradini, edhe u deklaru publikisht dhe shkoi vullnetarisht, Kosova e ka përmbush atë kushtin e krimeve të luftës, siç është edhe rregull ndërkombëtar. Po kjo gjykatë që ka rrjedh ditë ordja e formimit, vërtet ka qenë një skandal për popullin shqiptar që mos tish, si të gjë dhe zoti Thaçi presidenti, do ta ikim këtë ratë zezë, sepse ishte ndërtu një diçka si shqiptarët nga zakoni nuk e bojnë atë pjesën e organe apo gjymtyrë që të përdoren për ndaj shitje ose bleme ose shërime, si thuhet. Akuza ka qenë e rëndë, raporti dikmortit o konë vërtet shokues, sepse aty ka të bëjë edhe zonja Del Ponte, paraprakisht i ka prirë nga tribunali Haut, si ka qenë zoti Haradini, edhe të gjithë të tjerë, edhe nga ai pak raport që cilë kishte ndërtu zonja Del Ponte, dikmorti vishëkish rrugën për ta vazhduar. Edhe me drejt, unë flas nga kondim, me drejt Parlamenti i Kosovës e ka votuar. Zoti Thaçi, do të dalëm edhe do të diskutojmë paralelisht me radhë për të gjitha. Po kthehem pak 26 vite përpara në luftë. A ju ka shkuar ndonjëherë në mendje, juve si luftëtarë të lirisë, të ushtrisë ligjore të Kosovës, që do të ndodhë kjo? 20 vite pas, njerëz të cilët kanë mbrojtur atë dheun e tyre, tokën e tyre, fëmijët e tyre, të akuzohen për krime të ndryshme lufte, deri tek trafikim organesh. Populli shqiptar me të i pushtu nga debimi otoman ose Osman në duart e Jugosllavisë kohës. Lufta e ushtrisë ligjore të Kosovës u ndodh domosdoshmë. Ne si luftar të ushtrisë ligjore të Kosovës, edhe gjatë rrugtimit, edhe para 5 marsit 98-ën, kemi pas do rreglla që të përmbahen nga kodet e zakonit të luftës. Halo pa adresë, halo pa kontaktuar direkt me palën ndërkombëtare, po ka qenë një rregull që të përmbahemi nga e kemi ditë ku është gabim, ku s'o gabim. Edhe ne si luftar
dhe unë besoj si të gjithë mendojnë që unë, si u desh ne ta krijojmë një gjykatë mbrana venit për krime që ne të thojmë ordinere kanë qenë, jo krime lufte, po janë fatkeqësi e madhe pas lufte dul jashtë kontrolle situata, edhe shumë njerëz kanë mujt i përdorin uniformat, siç ka ndodhur, për dorën zemër ata që nuk janë hakmar familjarëve që ju ka vrarë Jugoslavia apo Serbia, po janë hakmar do grupe të cilët fatkeqësisht nuk po du t'i uli, po janë një pjesë të cilët me 1.2 milion u arratisën gjatë deportimit, edhe kur u kthyn ata, pastaj bënën do vepra jo të mira, po nuk ishin pjesë e UÇK-s. Kështu që unë është desh të ndodhë një gjykatë mbrana nesh, që të ketë një rregull, po pse të ndodhë kja gjykata speciale vërtet është pak e rëndë, se akuzat janë tepër devalvuese, akuzat janë tepër degraduese për luftën për lirinë, sepse është pak më të vërtetë për luftor, është pak e rëndë çka ka ndodhur. Më pas jemi dëshmitarë të gjithë që si radhën gjërat. Erdhen nga një raport, nga një senator në Këshillin e Evropës, senatori e Zvicran, Dick Marty, ku ky raport pastaj u kthye në rezolutë dhe u miratua më pas me shumë presion nga bashkia ndërkombëtare edhe në Kuvendin e Kosovës. Çfarë pretendohej të kishte në këtë raportin e Dick Martyt trafikim organësh? A ka mundur të merr me mend një luftëtar, një qytetar të cili ka jetuar në kohën e luftës në Kosovë që mund të ndodhë këtë trafikim organësh? Si rrjedhi? Po në atë ku veç imagjinota me të shku menja, apo pse larg asoj me morë kësi vendime se s'ka pos, sepse pjesa e ushtrisë shlimtore kanë qenë djemtri, nga 18 deri në 30. Mosha mesatore, të cilat është përbon mbi 12.000 djema sa në konë, e është e pakapshme që ty ky shku në men, apo ta kishin menu këto vepra. Qëllimi gjithë djema ka qenë ta bëjmë një luftë, aty ta mbrojmë jo familjen, po vërtet ta shporim armikin, se këtu ka shumë thash, për mbrojmë, s'kem posha me mbrojt, nëse po jo, nuk, ka në rënë për luftorët e UÇK-s ka qenë fyse, besa ka qenë një hamendje, se mos ka mund të ndodhë edhe mrena nesh, po tu e po gjithë zhvillimet, sepse se cila zoni ka pos, pak e shumë një urinë, që ndodhë në për pjesë të veta, dhe s'ka mujtë më ndodhë, as ma largë kur flitet për sana që i kanë kalu në një shtet, cilin shteti omë. Për një ka qenë befasuse, si ndërtimi raportit, por kja rrjedh nga tribunali Hagës, si që thash me por, se zone del Ponte e ka diku një kapitull, kur flitet, po nuk mund të akuzojnë krerët e luse, gjykata e OKB-s atë tribunali, nuk i ka marrë parasysh ato. Pastaj nga zone del Ponte, ai raport veç ka kalu të Dick Marty dhe me sponsorizues vërtet fuqishëm, se ka qenë një sponsorizues i fuqishëm. Nas do të japim me Rusia, Serbia, Kinë, po është një sponsorizues, s'ka rëndësi kush kyqet në shtet, po janë sponsorizues që cilët patjetër dosht të eliminojnë kokat, se cilët vërtet janë zërëm servis, fatbarësisht në dulhar janë zërëm 12.000 km². Në këtë kodër, a është parë kë raport i Dick Martyt përpara? A është neglizhua, apo është injoru për faktin që ato që ka thatë edhe jo që as mendja së shku që në ato rrethona mund të bëhet trafikim organësh në ato që shkruante. Edhe si rrjedhi kjo që të pranohet ky raport pastaj të miratohet edhe në Kuvendin e Kosovës. Si erdhen, si u informuan, sa u shpar ky raport përpara? Po i nderuar, do të jap një për herë të parë në televizionin e juve. Për herë të parë do të jap një ekskluziv, të cilën se kam thonë asnjëherë. E din veç 4 persona, tash për herë të parë do ta merr vesh edhe opinioni. Në vitin 2015 unë kam qëndruar në Zvicër. Edhe përmes një lidhje kontakti, përmes një femne, jam kontaktu dhe aja femna ka qenë të punu në gazetën Der Spiegel. Kam pas një miqësi me ta, edhe aja gazetë kishte bon vite më parë një
shkrim raportin e NATO-s duke qitë në faqen e parë në ballinën zotin Thoshi, zotin Haliti, zotin Syla, zotin Veseli, si njerëz që jenë kontrabanda, merren me zona jo të mira, të cilën nuk qëndron as gjatë. Pastaj më ka kontaktu edhe jam taku. Më ka thonë kam mundësi me të afru raportin e dikmartit. Pa u publiku. Pa u publiku. Edhe për herë të parë e ko marrë raportin, ka qenë një dosje që kash, i përfshim të fund 2 foshe tjera. Edhe nga Zvicra, kam desh ta kontaktoj zotin Thoshi. Numrin e Hashim Thoshit. Nuk e kam pas të tërpërues e tij, Hisni Thoshi Shtilli. Edhe e kam thirrë nga Curi i Zvicrës. Edhe e kam thonë, Shtill, a mundesh më ma dhon Hashimin telefon, ose më kontaktu pastaj. E kam një punë që shtonë, që Hisnia me ka thonë, Hisni Thoshi Shtilli, tërpëruja, më ka thonë të thirr pas pak. Edhe mas 20 minuta më kanë thirr, edhe më ka thonë, nuk ka gjapi ati raporti, ne do ta bëjmë një akuzë për shpifje në Strasburg kundër dikmartit. Duke po që unë shka kom po në atë raport, që e posedojshë unë, është vetëm i shqiptar që e kam posë për herë të parë. Edhe ishte shumë serios, nuk ishte sikur u neglizhu mbi 4 vite tu menu si s'ka gjonë. Edhe e kom po që nuk po merr parasysh zotë Thoshi. E pas 2 ditë i kam viju para planit nga Curi Prishtinë. Edhe e kam thirrë një bashkëluftar timin, vendastimin në Zvjerçoqën. Edhe e kam thonë me pi një kohë dhe jemi taku në Prizren. Unë kisha lidhe raporte shumë të mira me zotin Veseli, po para si ndeshëm nuk doshim të takohemi. Edhe e kam thonë një raport, i kam thonë amanet e ki veç atë i burrit mjallon. Edhe në zirja ka dërgu kadris në Prishtinë, apo e din e vetë. Po, për herë të parë, e pastaj është neglizhu, është i vetmi person të cili e ka marrë serios, kur ka po, nëse s'prish punë mund t'ja thamë edhe emrin, është Xhavet Haliti, të tjerët e kanë neglizhu edhe fatkesisht kemi përfundu në një devijim pak kanë rëndësi si njerëz si qeni, rëndësi ko historia, sepse është ndërtu një shtet vërtet shumë i komplikuar, me shumë komplekse, sepse regioni Gavimne ka pas interesa shumë të mëdha që ne mendojmë, edhe po, raporti ka rreth kështu, jam shqiptari i parë që kam arrit ta marr përmes një femre në Zvicër. Si ndodhi kjo që u neglizhua ky raport nga zoti Thoshi, zoti Veseli? Pa parë edhe zoti Thoshi thatë që edhe pa parë fare. Vërtet, unë habitna se ata djem kanë qenë shumë serios e strikt në disa gjona dhe në shumë sene, sepse i prind morë venit, e drejtun drejt, si që është zoti Haliti, zoti Thoshi, Veseli, zoti Syla, e drejtun venin, tavolina, vërtet, shumë prestigjioze, si aty ishte problem të kalohet, pa pas një pikuri, një formim kombëtar, pak edhe një qëllim caktu. Pse është neglizhu ky raport, unë kam bisedu edhe personalisht me një person, s'po du t'jap emrin, dhe ai mu ka falendru që shko marrit me nxerr atë raport, edhe më ka thonë po është shumë serios. Edhe unë kam thonë, unë musëm bjen t'a tham, po do t'vje koha, unë kam thonë që sta persona do t'arrestohen. A ishte kjo që besanin në vete, që këtu krime që kanë ndodhur në raport nuk ekzistojnë. Atëherë pse të friksohem? Edhe ndodhi kjo për faktin që kjo tek trafikimi i qenëve njerëzore ra që nuk ishte asgjë. Shumë e sakt, po në raport shkruante se ndonte ushtrisë ligjore të Kosovës në 2 faqet shumë interesante, se aty ka lënë në një ndërmarrje kriminale. Do thotë e shkputsin, po e përbashkët kriminale. Edhe aty është doshta din ata që kanë lexuar, të cilët kanë qenë veç 4 persona, jo më shumë. O deshta din se aty do të rrjedhin sana të cilat edhe nga 12 qershorit nënës që mund të përfshinjen. Unë në një grim shkollë e kam kuptu, sepse qartë as ju kuptoj ka atë, se do të ketë një gjatë rrugtimin një pasojë jo të mirë. Dy është hynë edhe parlamentin e Kosovës që ta votojnë.
të cilës suni ki rezistu në asnjë formë, se ne sot fajsojmë shumë njerëz, po që ju desh mendohet se kjo përbes është e rrëmshme. Si erdhi deri tek ju ky raport? E thatë përmes një grua, një femre? Po. Si erdhi konkretisht? Si e kishte marrë nga zoti Tikmarti para se të votohet në Këshillin e Evropës, apo? Ata ishin shumë të shpejt kur kanë dëgjuar se ka pas një shkrim në gazetën Blik, që do të raportohet një raport do të del. Edhe Der Spiegel, një gazetë shumë prestigjioze, ta ndeshta kenë raportin, po jo ta publikojnë para se të kalojnë në Këshillin e Sigurimit, sepse kanë qenë cenzura tyne që i din ata. Aja ka qenë një, unë jam këshillu me një person, atë ndërhy, se kam mundësin për mes asoj zonës ta marrë, edhe më ka thonë veç a ki mundësi ta marrë. Në gjithë si ka qenë një rrezik, pastaj unë për herë të porë thash, se e di që kanë kalu, se atër mund të keshim edhe pasoja, që po ta keshim. Po, kema rrit, aja vojza ka rrit, mas takimit që kemi pas, s'ka shku 3 ditë, 4 ditë më ka prunë, raportin. Ka qenë një besnikri që mos ta publikojmë, edhe ka qenë edhe një besnikri edhe jam që ja kam thonë që do të shkon vishë të dur të njerëzve përgjez, si që ishte, unë kam desh të hashimit mja dhonë, hashim thoqet, por si që thash më herët, edhe për mes një zëqorës i kam thonë mja dërgu kadre veselet. Kështu që vërtet, ka qenë pak muni, tash aja që shë kemi morë, ka qenë nashta edhe një aftësie jona, detyrimi jone, s'po tham nashta aftësi. Si arriti ta merr këtë raport para se të publikohet? Ajo, ka qenë në punë zyrtare apo ka qenë diçka jashtë? Po, aparatit shtetëror. Po, ka qenë pjesë e sistemit apo jashtë? Pjesë e sistemit. Pjesë e sistemit. Zoti e thoqe, ushtria shërbimtare e Kosovës. A ka pasur raste kur ka amnistu pjesëtarë të cilët të forcave serbe, të cilët ka mundur t'i ketë në dorë të vetë, apo njerëz të cilët kanë shërby kundër adhëut tonë. Edhe pikërisht këta njerëz të cilët kanë keq përdorur, ta themi në këtë farë formën, amnistin nga ushtarët të ushtrisë shërbimtare të Kosovës, më pas e kanë keq përdorur këtë mirësi, këtë amnisti, dhe kanë qenë shpeshherë edhe dëshmitar. Po, na vim nga një zonë e kufirit, atër Jugoslavi Shqipni, tash fatbarësisht Kosovë Shqipni. Ne kem pas një rast vetë, personalisht kam qenë i përfshim me dhone, edhe ky rast, po të regoj prapë për herë po, se s'kam vullë si sene nuk kem shu, po. E kem pas një rast në ndorë të 98-ës, ushtria kurrier të cilës shkonin nga Gjakova, kazerma, për të shku në Karakollin e Gërçinës, në Has, sepse çojshin raport çdo 24 orë me kurriert, siç që ka pas lufta atë. Dhe aja koha ishte pak një shqetësi, siç ishte një lloj anëpushimi, u kriju një farë liri edhe për forca serbe. Edhe po, aty kanë qenë ora 3 masdita, të cilët ata udhtonin nga Gjakova për në Karakoll të Gërçinës. Dhe prapë du t'i përmene me emra, aty është ka qenë Dervish Agushi, tash i ndirë, Demir Halili apo Demir Demije tash është gjallë, është një burr i shtymë bosh, kanë qenë edhe ona. Ata kanë qenë dikon disa ushtarë. Kem arrit me kryet punën tonë, por një ushtar urdhëzu edhe ka rënë durë tonë dhe kemi marrë. Ai ushtari sot është gjallë, e ka emrin Bruno Kostunica. Edhe e kemi marrë dhe kemi qenë në shtëpinë e Demir Halilit në fshatin Lipovec. Aty ka nejt 2 ditë, do thotë nuk e kemi bën atë aktin se cilën sepse është dërzuar edhe zakoni shqiptar, edhe lufta uçekës e kishte një kod vetën që njerëz që çojnë flamurin e bordh mos të kenë pasoja. Edhe ndimin na ka dhënë pastaj unë e kam ndihmuar Demirin me Dervishin, e kemi qenë në shtëpi Demirit. Ka nejt 2 ditë Bruno Kostunica. Edhe Besir thoshë një djali i mistem, më ka ndihmu në këtë punë, të cilën ka dhënë kontribut më shumë si unë ndoshta. Po 2 net kam flajt në një fshat ujës të një miki imi Beslem Gashi.
Pas 2 nede jam këthy prap të Demirin, sepse u tullu vetën zona kufije, sepse patën disa post-Bruno që li pështoj, edhe e kemi morë Brunon, e kemi në vesh tesha civile, Demir Halilaj, apo Demir Demiri, e ka morë e ka qu dhe në Lezan për mes një vije familjarë që në ka pos, edhe e ka dërzu, mjën ilegale ka dollë në Macedoni. Edhe tani punën Bruno Koshtunisa në Herceg-Novë policë. Që ka qenë atë edhe atëherë pjesë e ushtrisë forca të rregullta ushtarove serbe. E tërë kjo Gjevdet, tani jemi në një proces. Në një proces ku e thamë edhe përpara, kanë baru dëshmit e dëshmitarëve të prokurorisë. Në kohën e fundit, zotri Milaj Mzeka ka shfaqur disa publikime, disa përgjime të disa shqiptarëve që kanë komunikuar me prokurorë të dhomave të specializuara. A i keni pa këto përgjime, këto publikime që i ka bërë zoti Zeka, edhe çfarë opinioni keni lidhur me këto publikime? Po, i kemi përcjell dorën zemër, unë nga fillimi i gjykatës i kemi përcjell. Se kemi edhe përgjegjësi me përcjell, sepse aty do të vendoset për një fat jo të njerëzve, po edhe një fat ndoshta edhe për vendin, sepse mund të merr një kohë jo të mirë. Këto përgjimet, unë po e shoh se po japin shumë pompozitet 2-3 persona. Po logjikisht, veç një fuqi e madhe ka mujt ta bën që presidenti para mandatit të jep dorëheqje edhe të shkojë në një vullnetore për të pastruar vendin e vet, luftën e vet edhe djemve të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ndërsa këto përgjimet është shumë veç një vërtet që ndrën këtu. Edhe unë gjithmonë kam qenë kundra hapjen e këtyre fondeve private, të cilët kanë qenë fond për të ndihmuar ata apo këta, të cilët kanë qenë këshpërdorime të mëdha në raport me fondin. Njerëz vullnetit mirë kanë shprehur dëshirën që ta mbështesin, ta ndihmojnë. Po, është jashtë logjike një gjykatë me një mbrojtje që të lejojnë të jetë porë në zezën, që ato ka rregulla në gjykatën ndërkombëtare, po tu në vendore ka një rregull, nuk mund të jep sporë më shumë apo më pak që ta letojë atij akuzën apo dyshimet e akuzës. Kështu që in përdor fatkeqësisht për biznese që to kanë qenë vetë shantazhe janë. Këto nuk qëndrojnë. Ata mund me konë që si langaroçat ty në hojnë e pinë, se na suni putim kur marinet kërkuj, po dëshmitar kredibil për me qenë të besueshëm të gjykatës nuk qëndrojnë. Edhe pse ata janë langaroç, na e dim, janë që si mbledhin si mbetërina që i kalon ose kanë mbet. Jo të Serbisë, po mbrana që i kanë, do të vetë çartojnë të marru për forcë të zezë. Po jo, një fuqi e madhe në kwasu ushtrisë shqiptare të Kosovës që 5 vite në bankën të akuzuara, të cilët shpresojmë që avokat kanë disa prova. Pra po e tham publikisht, ka disa djemë që kanë punu në favor të prova, jo thashë thomën e për studio që o aty bën këtu, po ka disa djemë që kanë afru prova të mjaftueshme, besojmë, demantuese, të cilët e implikojnë disa pjesëtar të UÇK-s, se ata dinë shumica se krejat e UÇK-s s'ka mund të jenë bashkë gjithkund, po ju vesh kja përgjësi si zinxhir komandues, jenë prap do djemë, jo pse janë më të mirë, jo më patriotë, më të mirë, po është si obligim kanë punu jashtëzakonisht me argumente që jo kanë afru avokatëve mbrojtës, të cilët shpresojmë që të bjen komplet akuza. E thatë disa herë që nuk është vetëm fati individëve, po është edhe fati luftës së shtetimtarët të Kosovës, që mos të njëllohet se të kjo luftë çlirimtare. Çfarë presni nga ajo që e keni parë? Edhe sa mund të jetë drejtësi për krejt e ushtrisë shqiptare të Kosovës, çdo vendim që mirret. E tham, ka pasur reagime të shumta nga njerëz si vendor edhe ndërkombëtar për faktin që edhe të drejtat edhe liritë e njeriut janë shkelur në këtë gjykatë. Sa mund të presni një epilog? Po, janë shkel shumë, është e vërtet, drejtat e njeriut, po na si popull edhe si shoqëni u mundum ta ndihmojmë ndoshta në forma secili me ato mundësit deklarative, përsa në formën e proteste, në revolte,
që e kem pa të rrugës, po në realitet na kem bë dëm. Po shifët tash se kemi bë dëm, sepse trupi gjykues është i pambarën. Të thot dikush për prokurorin që është e kriminalizuar, është e shantazhuar, është e korruptuar, unë mund të jem njëjtin mendim. Po të thotë dikush që është i veshur në petkin politik. Të thotë si gjykata speciale, është kjo, na veç i dëmtojmë ata burra, ata familjar, sepse ata kanë fëmijë, familje, kanë prej proceset. Edhe kështu që avokat do ta japin fjalën përfundimtore, unë i besoj trupit gjykues. Prokuroria është diçka tjetër, se ne akuzojmë rand gjykatën speciale. Vërtet ka pasoja për shkak disa gabime që i bëjmë ne nëpër studio me as lehtësi e akuzojmë trupin gjykues se këta janë kështu këta është. Besoni që do të jetë vendimi i drejtë në atë që merr trupi gjykues, sepse vendimin final e merr trupi gjykues, kur të dëgjon palët, edhe prokurorin, edhe avokatën, palën mbrojtëse. Unë besoj si Xhevdet, flas vish pejkondit, trupi gjykues është i pavarur. Edhe jo po shpresoj, po vetëm bazë të fakte, të argumentov, do të vendos. Këtë pjesë ma ka vjedh në Zotin, ma ka prem Zotin, ma ka vjedh traktuar, më ka rrosur plak, këto bin poshtë, nuk janë pjesë relevante e trupit gjykues. Po mbrana asaj është ne, sepse ne kemi bënë luftë. Ne nuk do të shkputemi nga lufta shlemtare. Nëse ne bëmi as qytetarë, mendojmë se nuk është vrarë policia e Jugosllavisë, e uniformuar edhe ushtria, edhe një pjesë e vullnetarëve të tyre, paramilitarë mund të thëjmë, ne gabojmë. Edhe për fatkeqësisht ne e neglizhojmë, e banëm si nazon, si thot populli, po ser punun, edhe me forcat tyre të cilët i kanë qitë si civil, edhe na kemi, se harrova me tregu, uniformën e Bruno Koshtunicës e kemi edhe armën automatike me gjitha dy lidhe ekzistencat në has. Zoti thotë që kemi por edhe nga jashtë momentet e cilat edhe nuk kanë qenë të drejta, të cilat kanë gjykuar opinionin gjithë, ka pas raste kur krerët e UÇK-s kanë pas raste dhimbje nëpër familjet e tyre nuk janë liruar të marrin pjesë në varrimeve të tyre. Tani kemi rastin tjetër që provat dëshmitarit e prokurorisë kanë mbaruar. Dhe prap nuk lirohen nga trupi gjykues që të pritet vendimi në rast shtëpiak. A mendoni që janë këtu të drejta në cilën besoni ju në këtë gjykatë që thatë unë i besojmë trupit gjykues pa marrë parasysh flet prokuroria? Po fatkeqësisht kanë pas vdekjen familjet të fillu nga kadreve pjesa më e madhe, të cilës është normale natyrshme se plesht secili kemi gjallë dikush po dikush jo. Po, si që thash, përzime aq e madhe, edhe shfrenimi secilit në Kosovë të done për studio, sepse gjitha ambasadat e cilat i kemi këtu janë sponsorizuar të gjykatës. Nëse del një luftar i ushtrisë shlemtare të Kosovës, po i besueshëm, në çdo ambasadë dhe mbi 20 televizor të shërbimet e tyre të kthyer sflitet për gjykatën speciale. Kurse ne kemi menduar si këto intervistat kur japim ne, këto janë shumë normale se ku flasim jetën e përditshme. Këta më drejt nuk kanë hiç, po unë po jap në kuptimin drejt. E kanë pasi secili shqiptar i Kosovës ose shumica luftarëve nuk kanë pas nevojë të afrohen shumë me Hashim Thosin me kadrin, ku janë përdorur aq shumë kadria Hashimi edhe bota na shet ndryshnive. Nuk na shet neve si shqiptarë zakonuar, por na shet një mentalitet të tjetër. Dhe vërtet ju ka dhënë një shkas që mund të ketë pasoja që nëse lirohet dikush që mund mos bie prap në vendin ku edhe është liru. Ne jemi habit, unë i bëj publikisht thirrje, mu s'më dëgjon askush se nuk kam ndaj fuqi, po e vetmja e cila mund të flet për këtë djem, ne është avokat. Nuk kemi ne, as të paragjykojmë, as të pështojmë, as të ndihmojmë, as të lëndojmë, sepse na ka kushtu. Dhe vërtet nuk është trupi gjykues që vendos për lirimin e ty, po janë ambasadat mrena, të cilat e kanë po një opinion këtu,
si përbes, mu ka vjen edhe e dhemshme, s'pa tham e dhemshme është kur na 24 orë përdorim hashimin Katrin hashimin. Aja ka qenë interes edhe i joni ndashta që jem kon luftë, po s'ka e rëndësi. Rëndësi ko kujdes kemi në deklarata publike, si do këto përgjime që në shohën tash. Këto krijojnë përplasje mes vete, sepse këto kanë kriju një biznes në fatkeqësi të luftës lirimtare mas pare. Tash është normal që dikur do ta bëjnë atë borë. Ne po gabojmë herë qëllimisht, besa edhe herë s'pe di që shmi thonë o burë kësaj farpunë, veç valloj, na pa habitmi, po jemi në lupë, sidomos nga gjykata të cilën e monitorojnë edhe ambasadat mrenamike. Çfarë pritet në fjalën përfundimtare të gjykatës? Sa presni ju që ato të del ajo e fillimit që e thatë, ato të del që krerët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, vetë fakti që kanë injoru, kanë besu në vetë vete, në pastërtinë e tyre, edhe ato të del pastërtia tyre në dritë. Pyetje ronë, dhorë zoti që të shkohet trupi gjykues të bazohet në fakte, edhe avokat të kenë një pasqyrë vërtet sakt, se besojmë në ata, se edhe avokat janë një staf, pavarësisht që ne thojmë tu nuk në din mentalitetin, në din, ata shkojnë në bazë të faktës, ka rëndësi nga origjina ka vjen, të cilën e përdorin prap edhe pjesën e kanunit, se qëndron në gjykatën speciale, të cilën bazohen nga hakmarrja që ka mund ta bajë dikush. Po unë si zëvdet e pres jo mirë. E pres vendimin e fundit jo mirë. S'ka mbështetje. E pres jo mirë. Fatkeqësisht mund të merr një diçka që se dëshirojnë. Mund të ketë një dënim, ndoshta. Shpresojmë një lirim, po. Megjithatë, një dënim e kanë kryer për faktin që 5 vite janë në paraburgim. Dënimin e kanë marrë, por apritet ajo që besojnë gjithë njerëzit në luftën e pastër të ushtrisë lirimtare të Kosovës, në luftën lirimtare që ka qenë dhe në të drejtën e çdo shqiptari që ka qenë. Sa është qështu ti, lufta ka qenë e pastër, drejt, vërtet shumë njerëz kanë sakrifikuar edhe veten për të mos bën gabime, të shpëtuar minoritetin apo komunitetin serb. Po siç e tham ajet, mas do më qeshuarit ka qenë një shfrenim i disave që fatkeqësisht u zbornun, u arratisën me familjet e tyre, mbi 1.200.000, na lanë do djem në gishta në vend, me të drejtë na si mi konë për me sakrifiku popullin, po kur u kthyn e mujti e keqat mirën. E mujti e keqat mirën. Pas do më qeshuarit, ka pas një forcë ushtarake e quajtur NATO, KFOR-i, që ka marrë mbikëqyrje tërë territorin e Kosovës. A shkon përgjithësia tek komanda e KFOR-it dhe NATO-s, e cila ka pas të drejtën e sigurisë të vendit. Ata e kanë pas shumë me drejtë, sigurinë e kufive të administruar nga NATO, ose nga OKB-ja, Këshilli i Sigurimit, po mrena për men unë migi i cili ishte orë nga gjitha ondë, nuk i interesonte edhe të parandalonte disa sene. Nuk po dia ka qenë qëllimba, po kanë qenë të përzime dhe miq edhe armiq të hunt mren. Edhe ka mund të devijoj në rast të cilën nuk janë përgjegjës krejt e ushtrisë lirimtare të Kosovës, sepse pas do më qeshuarit, ushtria lirimtare e Kosovës ka amnistu të gjithë. Nuk ka pas as hakmarrje, as për tradhti, as për bashkëpunëtor, as për komunitete, qofshin ata serba apo komunitete të tjera, ka qenë një amnisti. Se cilën veprim që ka ndodhur mund ta merr përgjegjësi individ caktuar. Po ndërtimi i ndërmarrjes për bashkëkriminale ka qenë vetëm një fuqi të cilën e ka ndërtuar. Nuk e ka ndërtuar si po dalin me sipër. O fuqi e një shteti të cilën do të e dim ton, po edhe neglizhenca jonë. Po. Të të thoqe, faleminderit që ishe pjesë e televizionit Arbëreja. Urojmë që bashkëluftetarët e juaj të lirohen edhe të del e drejta në shesh. Ju faleminderit shumë, edhe ne ju urojmë sa më parë të vinë te familjet e tyre. Ju faleminderit. Faleminderit.
Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.